Dhe pa unë përkohë filloi pikërisht me një emër Saadet Muftia në mbrëmë. Saadet, një emër i veçantë që ka lidhje me detin. Emri jot me lidhje me detin. Ti ke parë këtë momentin e golit. Unë e quaj moment goli, që nuk ishte gol, u anullua e tjera. Si ma komenton? Unë mendoj që derisa arbitri ishte apo s'ishte, derisa një herë i holla golin, nuk e di pse u anullu mbrapa. Sa ndikon, si pas vlerësimit tëndë, ti luan futbol, për dhe ndjek, ashtu me shëkjurin tënde, të mirë, sa ndikon arbitrimi në futbolin shqiptar? Kjo është pjesa më delikate, më e thyshme, apo ka shumë element tjerë? Të drejtën, një ndeshje futbollit shumicën e ka arbitri në dorë. Rezultati, më thonë. Se arbitri është zoti, si më thonë, midis dy skuadrave. Çfarë thotë ai bëhet në të fushë? Mendon që vllaznia është e penalizuar nga arbitrimi deri tani? Deri tani po, se shaftësh 3-4 ndeshje që jo një penalti jepet kot, jo një anullohet një gol kot, në disa gjona si asnjë ekipi deri më sa nuk ka bëu. Kampionat shqiptar. Sa det më mbrëmë më së erdhe drejt për drejt në Star Plus në rubrikën tonë të sotme që po transmetohet drejt për drejt. Më mbrëmë Bendis Druni, i cila ka ndruar lukë, që janë gazetarët, opinionistë, së bashku më Endrin, dhe jeni sot opinionistë e këti emisioni. Me shaka, pa shaka, kam thënë që lojtari më kyçtë e Vllaznia është Shtupina. Kjo është e vërtet. Ka dalë një emër i ri, Bakaj, i cili ka trazuar të gjithë ata që e panë, përsëri se nuk shënoi. Në fakt, kjo ishte vërtet për tu habitur, ose më saktë në një farë mënyrë, nëse mund ta përkufizoj kështu që është gënjeu pak shkodranët ose tifozët, pasi janë mësuar që në çdo ndeshje Bakaj kur merr topin të shënojë dhe të ketë gol. Ajo shtyllë ishte pak sa zhgënjyese, por që gjithsesi besimi nuk është se ka humbur ndaj Bakaj, vazhdojnë të kenë prapë besim dhe të ta vlerësojnë si lojtar. Paktën mendimi im. Mendis mi mbërma mi Mi serdhe mbrëma. drejt për drejt në studio, ndërko ndihjet shumë vllaznia edhe në ambjente të krye qytetit në Tiran. Unë pa të rastin të isha me një krat, Azgan, a i ka një bashorte tropojane, i cili gjatë gjithë kohës ishte i revoltuar me Albitrin, nuk e morën vesh, pastaj në asharoj njëri, rasti i 11 metrishit, në qëtëm dhe tu në studio, kur ishte një gabim teknik. Bakaj nuk duhet të prekte topin, nuk u morë njërë me dhe, por ishte i revoltuar me golin e dytë. Me gjitha të Vllaznia ka shpanca të i zjerë zakonshme. Kria, pati fanca edhe Ada. Mi mbrëma është Florent Çaku, trajneri Adës. Dhe fanca është 14 vjeç dhëndër. Jo, ajo është pjesa që e keni parë. Por 14 vjeç portier i Adës. Dhe Ada mundet këtu në Reshit Rusi ndeshjen delikate të javës. Qa ku mi mbrëma, qështë e kjo historie 14 vjeç portier? Mi mbrëma Piro, falem nësë për ftesën. Nuk një incident në minutën e 11 pjesë parë, por tjerë jo një parë Marku shkapet me taj një dëmtim në kokë, pas një shkapetje me shtyllën, dhe por tjerë, momentalisht, por tjerë jo një dyti i skuadrës tonë, është po thuj se akoma s'ka mush 15 vjeqë. Gjithsesi, unë aktivizohem me bindën të me matë, edhe me besimin të më të madh, ku edhe nuk ishte absolutisht fajtor për humbjen tonë thellë. Gjithsesi unë aty sportist, edhe pse është shumë shumë i ri në moshë, këtu erdhen mundësinat e klubit tonë të aktivizohemi 14 vjeç. Mos e bëre për show mediatik. Absolutisht, hallet dhe problemet e atës janë pafundme dhe nuk na lajnë hiç hapësina për me bëj diçka për show. Mbrëmë Endrit Qinari, Mbrëmë. dhe cili do ishte komenti fjalët e para, pikërisht për barazimin e Vllaznisë, kur Shkodranët kërkuan më shumë se një pikë. Mendoj se këtë ndeshje u penalizuan pak nga fati, pak nga arbitri, pak nga lojtarët tanë. Mund të ta përmbledhën këshu në vjetë trasha në përgjithësi ndeshjen. Mund të them se ishte një ndeshje pozitive, duke krahasuar
me ndeshjet në kompleksitet të këtij kampionati të kësaj Superlige. E filluam vrullshëm, morëm një penalti në minutën e 5, u humb penaltia, shkoi si shkoi, rregulla teknike dihen. Por pastaj ekipi siguron një qetësi pas marrjes së kartonit të kuq të Utës. U rizgjua në 10 minutat e fundit, na u anulua goli i Hebajt që për mendimin tim mendoj se ishte i drejtë anullimi, mendimi personal. Ndeshje pozitive, po është gjëra pozitive, por mund të ketë akoma përmirësime, sidomos pjesën e finalizimit, as pak as gjë më tepër. Ndërkohë nga tema e emisionit kaluar kur tham 6 pikë se dy ndeshje janë, të paktën një e mori. Edhe 3 me Tiranën, 4, 2 do na ngeli peng. Po të shpresojmë të marrim 3 me Tiranën, pastaj ata 2 peng, nuk ka problem. Dhe i kuperojmë rrugës. Miser dhe endri direkt në Star Plus, ku transmetohet Star Sport. Mi mbrëm avokat, Apollon Nagji, dhe në qo se do kishim për penalizime për arbitrat, do të filloj dhe këtë vitingu politik edhe në arbitrim në sportin shqiptar? Vitingu është më një shprehje në shoqërinë shqiptare, ku vitingu është vetëm pjesë e gjyqësorit, por flitet vitingu politik, vitingu i futbollit. Dhe arbitrimi, gjyqësor është? Vitingu gjyqësorit në kuptimin e gjyqëtarëve, të më thanë të Republikës Shqipërisë, jo gjyqëtarëve të futbollit, por aja shprehja është qëndron, sepse edhe në futboll, gjyqëtarët kanë problemet e veta, është për folë, për flitën, ashtu si gjyqësorit në oshtën. Dhe të thush drejten në rasin konkret, që se flasin për arbitrimin e ndeshjes djeles, doja thoja që pari duhet pranojmë që arbitri dha një penalti, cila ishte, por ishte një arbitri që nuk nga dote, nuk e jipti. E dyta, kemi një zjarre me karton, me dy kartona, futbolistin Progni, ku patë konstestime dhe nga Ranieri Magani që i tha kartoni parësishtë. Dëmë thonë, edhe aty arbitri veproi drejt, pra janë disa momente që ka vepru drejt. Të rasti i golit, duhet pranu që nështë e vetë një amet e arbitrit ishte sepse reagoj me vones, aty në qëse ishte problemi të jepte atë gol, mos të jepte atë gol, u dote me njëherë, sinjalizote, me gjithë atë edhe në aktivitet nërkomtare kena pa shumë raste që arbitrat një moment saktum, nërpresin, lojen, konsultohen, bajnë, ka vones në dhënjën e vendimit, edhe në aktivitetet, du më thënë edhe ku aktivitetet nërkomtare, pra jo ma në Shqipni. Por, mënyrën se si veproj, koha gjatë, përbada me ekipet, influenca njerit ekip, apo largimi njerit dhe influencu nga ekipi tjetër, këto pas të e të lanë shumë dyshim. Për sa i takon e rastit, unë personalisht nuk mund të thom a i rame dorë, apo du më thonë a nga pidobin dorë, apo nuk ka pidobin dorë, se nuk ka një pamit e qartë të vlerësohet. Dora që, por unë thom flerulla topit e shka që e fort, sa dhe sikur ta ketë sik pak topin, nuk e ka ndru drejtimin. Në du më dojë që aja nuk, nuk është pjesë mështë aja, duhet me panë disa kanët tjera, duhet me pas disa kamera ma specifike, që aktualisht në sikena, përshonë me kenë, jashtë janë ma ndrushi i nëzjarin, se janë disa pami. Ne do diskutim të në panel pikërisht të moment që në qoftë se një arbiter dhe kam rastin e Kolinës, e ka qenë njërë zakonshëm, e dipë se ka qenë Kolina i madhë të ndri, dhe se ka rritë Kolinën. Kolina ka qenë super i madhë sepse në qoftë se një arbiter, një gjyqtar, bënë seansa në gjykim, 200, 2 vjet, 3 vjet, Kolina për 100 sekondës duhet vendoste. Dhe sikur mos ishte penalti, mënyra si e këtë tërkon të kishtin, penalti, barë. Vendosmeria ishte jashtë zakonshme. Ne kemi para trukim, mendim dhe nuk japim penaltim Korçës, se i përluan të në Korçë, se mos të është e pastaj si u dha kjo 11 metrësh. Por kjo atë ka qënë dhe diçka për urim në ju banë danjas. Pikërisht regjia, le të mnisi atë që ne kemi bërë gjatë gjithë javës është dhënë, ky është momenti ku presidenti ju banë danjës Ferdinand Jaku është me ekipin, me banorët në një tapet të ri, në një qilim të ri, një nga dhuratat që do pasohet me shumë të tjera akorduar nga Federata Shqiptare e Futbollit, personalisht nga presidenti kësaj federate,
Armando Duka, mi mbrëma, është në studio. Fredi ma komento pak, ky është një nga ato njerëzit më të jashtëzakonshëm që un kam njohur. Presidenti i nderit të ekipit të Juve ndaja i malli Anton Shkoza. Legjenda. I cili u takua dhe me, tu kemi njerëz të festë. Këto janë famontarët pasi historia e fillimit të futbollit të femrave vjen nga familja dhe nga femrat, vajzat aktiviste të aktivitetet sportive në territor në ambientin e Kishës, të cilat e përqafuan më herë nismen e futbollit, fillimit të futbollit të femrave. Si njëri shpesh duke pritur Armando Dukën dhe më bën përshtypje që sa është futur ka takuar Andon Shkozën. Andon Shkoza është një personalitet i jashtëzakonshëm që ne kemi ndoshta për ditë dhe nuk ja dim vlerën. Dhe Andon Shkoza është personi që ka sjell, ka fillu, ka historinë në fillim të judës në Shqipëri. Ja, jesh momenti, duhet të ma vlerësosh këtë vran. Shikoj, e takon personalisht Andon Shkoza. Prezantimin që i kam bërë si president i ekipit tonë, president nëret i ekipit të Jubanit, por dhe legjenda e judës shqiptare. A i ka këtyre këtë sport, familja është? Është jeshtë zakonisht aktiv dhe në këto kushti që nëhot. Ka një më tërgo pak, që është këtë tapet i ri në Juve Ndanja? Atjerë, kjo është, danë, si mas bizetime që kemi patë me presidentin Duka, të cilë unë dhe këtë tashi falenërej, se bashku me antarët e komitetit e ekzekutiv të federatës, për të mirëmajtur vendin historik të futbolit të femrëve, cilë është një... Jo, Bendis, shiko si në bëjnë shqiptarët, Duka merë fanelën me numër 10, por të shikoj pas pak sekundash, e merë edhe Ferdinand Jaku Juve Ndanja fanelën me numër 10. Është shkëmbim reciprok, Bendis, për tregu që vera është e njëjtë, 10-a, përse da numërin 9, për shembull, apo numërin 8, po 10 me 10. Nuk e di, në basë edhe mund tjetë kjo që është një shkëmbim dhe reciprok. 10 është numërit të cilë dhe e kalë majtë gjithmonë në lëtarët më të majtë të gjitha kurëve. Endri, mos njësemi nga nota, për shembull, kur themi ne, pak të brezëri, 10 është nota më mirë. Kurse po të na pyesësh ne me avokatin, kemi pas pesa. Unë do të thoj avokatin. Parimi i reciprocitetit, po. Mbeta me lloj. 10 është parimi i fantazisë, është tipoj fantazisë. Zoti presidentu po atë fantazin, krijoi ekipin e Port Fermave të futbollit në Shqipëri, kurse zoti presidenti federatës ka fantazin e tij për kampionatin që vazhdon e shfrytëzon akoma. A thellë futemi Bendis, gërmojmë. Këtu është momenti i fundit, kur është një loj banketi, po me një zëmër të madhe, një loj historiku që Juve Ndanja ka bërë. Një lokal, muze tashme, që e këtu... Palmarësi. Me historinë, që nga fillimi i futbolit, i ekipit të futbolit Juve Ndanja, dhe aty ka dhënë një numër, si tu shë një numër të malë të emrash të vajzër të cilët kanë kënë pjesë e këti klubi që nga fillimit të saj. Në lidhën e drejt për drejt që në bëm, ju më thatë që Juve Ndanja është një vënd historik ku dhe sporti ka pjesën e vetë. Më tërgo pak në mënyrë telegrafike në këtë minutaj shumë të vogël historinë e Juve Ndanjës. Juve Ndanjë kemi Zef Juve Ndanjë, personin folkloristin dhe shkrimtarin, të gjithë i mëritur me poezitë e ti, shkrimë ti. Kemi Marie Logorecin, të dalë nga Juve Ndanja, Monsinjër Franë Edhin. Kemi Dom Simon Juve Ndanjën, legjenda përsëri e qendrës. Kemi emra të ndryshëm, por tashme Juve Ndanja po vazhden e tradinën e vazhdimësis, mendoj, dhe me këte historinë e futbolit e femrëve. Më bërë i përshtype për shumë goditja e topit simbolik nga Armando Duka, por personalisht dhe nga njeriu me Veledon. Po, kështë diçka e veçantë,
Pasi në këtë në fakt kjo është kanë një organizim nga Federata Shqiptare e Futbollit. Dhe është marrë personalisht Tritan Kokona, gazetari Tritan Kokona me këtë organizim dhe un kam kanë pjesë normalisht për gjithçka. Ndërto ishte edhe kërkesa e tij që të ishin klerikët pjesë pasi historia kështu ishte lidhur dhe atë klerikët uni falenderoj. Klerikët ishin drejtues të shkollave të cilët shkolla ndërçarë dhe të mesit të cilët ushtojnë aktivitetin e futbollit me nxënësit e tyre tek kjo fush. Ishin shumë personalitete aty, që ishte një organizim në kompleks me njerëz që kanë kontribut në këtë fushë. Pastër veçan, ta përshtypin kisha në momentin e krijimit të futbollit jo bën. Po, ishin dhënë janë nëse kur ka fillu, kur ka fillu. Këto vajza janë gruaja, vajza dhe patjetër. Disa shtatë vajza janë vajzat e katekizmit. Po, ushtroshin aktivitetin. Në të fundit, sepse ju çdo gjë thuhet brenda një emisioni, është fillimi i vazhdimit, sepse ju akoma nuk keni një fushë ideale, për shembull do jetë derbi ju ban danja Vllaznia, imagjino, nuk do luhet, këtu ju stërviteni të ky tapeti, por një stadium i ri i femnave që mund përdoret pastaj edhe për mitingjet, kemi fush 19 atje, fush tamam. Do bëhet? Presidenti Duka e the kësaj me kësaj që ky është një fillim, fillimi i investimeve, kështu e quajti, pavarësisht se futbolli femror ka që në 2005 fillu 2007 në organizimit e parë, 2009 ka fillu organizimin nga federata, dhe kjo është një fillim i investimit të këfutbol e femenë. A që ma tepe që në projekt janë për një investim më të malë për futbol e femenë, por nëse do të gjithet një fush me këto për masa, do tjetë posaqërisht për futbol e femenë në Shkoder. Por, duke qënë? Për Vllaznin, për Asën, për Dhe Dorin dhe për Jubandanjen. Keni konkuruar vajzat e Adës të Vllaznisë aktuale, keni fituar dhe kupën para asnjëherë kampionatin. Për 10 vjetë, me ndoni dhe ta fitoni 7 herë? Për 10 vjetë, 7 herë ta fitoni kupën ju. Jo. Jo Vllaznia. Jo. Nuk do e fitoni. Jo. Unë po përgatis vajzat të vogla. Jo, kaq ishte, kaq mbaroi, domethënë, se ne jemi mësuar për objektiva, unë të jemi vitin e tjerë. Për 10 vjet ju bandanja nuk e fiton 7 herë kupën. Por ndeshjen e radhës kur do të ketë me Vllaznin. Një herë do jemi shumë i kënaqur. Mirë, me Vllaznin është derbi këtë radhë. Do i bësh pak të një gol Paula? Nuk e di, të shoh. Është Wendy, është Megi nga ana tjetër. Të shikojmë nëse vajzat unë dëshiroj që të ketë një neshë të bukur, kjo dhe ishte kënaqësia ime, por mande rezultati nuk... Atëre regjia ka lopa unë përkohë me eci me shpeci, pikërisht e kategoria superiore, Bendis edhe Endri, është luetur java e 26 ku ka këto rezultate. Atëherë, kemi Skënderbeu dhe Kuksi që janë ndarë barazim 1-1, Korabi dhe Partizani 0-2 në favor të Partizanit, Laçi dhe Flamurtari 1-0 në favor të Laçit, Luftëtari dhe Tirana 2-1 për Luftëtarin, Vllaznia Teuta 0-0. Ndërkohë renditja mbas këtyre rezultateve lexon Endri është e tillë. Kuksi qëndron në vendin e parë me 52 pikë. Partizani po ashtu 52 në vendin e dytë. Skënderbeu 50 në vendin e tretë. Luftëtari Gjirokastër 36 pikë, vendin e katërt, Vllaznia 32 në vendin e pestë. Gjik Tirana me 30 pikë në vendin e gjashtë, Teuta Durrësit me 28 pikë në vendin e shtatë. Laçi në vendin e 8 me 25 pik, Flamurtari në vendin e 9 me 22 pik, dhe Korabi mbyll renditjen me 12 pik. Sa det nga tabela shikoj që Korabi skuadër e rëndë? Për mendimin tim Korabi koro automatikisht nga kategoria, nuk ka që luftën ma, besa ju. Për mendimin tënd, kush do i bashkohet Korabit, Flamurtari, Laçi, Teuta, Tirana, të Vllaznia nuk përkaloj? Për mendimin tim që Korabi do të bashkohet Flamurtari. Mendimi im. Kaq pa komente shumë. Java e ardhshme e 27-a nuk do luhet në fundjavë, për arsye se ditën e premte ne kemi ndeshjen këtu në Shkodër të vëllezërve tan kosovar, por Shqipëria do të luajë me Italinë, një ndeshje e shumë pritur. Megjithatë kalendari për javën e 27 do të vëri përballë. Është java e fundit e fazës së tretë.
Atëherë kemi Partizanin me Skënderbeun, duke vijuar me Teuta dhe Laçi, Tirana Vllaznia, Kuksi Luftëtari duke përfunduar me Flamurtari dhe Korabi. Kjo ishte ana mediatike, vizive e superiore, kalojmë te futbolli i femrave. Në javën e 13 rezultatet kanë qenë. Tirana Arsëki në studio 0-9. Vllaznia Skënderbeu 10-0. Teuta A, Akademia Ajax 2-3. Apollonia Dajti 6-0 dhe Dhe Dorju Bandana 1-11. 1-11. Ndoshta nga që janë 11 lojtar ju i ndat nga çdo lojtar nga një gol, president? Ja, por niveli i ekipit Dhe Dorju nuk është në në nivel. Okay. Megjithëse edhe vajzat e ekipit ju bajnë, nuk është se kemi në nivel kushti, por renditja mbas këtyre rezultateve në futbollin e femrave është. Kemi në fundin e parë Vllaznia me 39 pikë, në të dytin Apollonia me 34, në të tretin është Kino Studio me 28, në të katërtin AAS 22, në të pestin është Teuta me 19 pikë. Duke vijuar me Ju Bandanja po 19 pikë në vendin e 6, në të shtatin Tirana AS 17 pikë, në të tetin Skënderbeu 9 pikë, në të nëntin Dajti me 3 pikë, por të përfunduar me Dhe Dorë me 1 pikë. Java e arshme, java e 14, do të ketë përballë tyre këto ekipe. Derbi në Shkodrës, Ju Bandanja, Vllaznia. Skënderbeu, Tirana AS, Kino Studio, do ndeshin me Apollonin. Dajti me Teutën e Durrësit dhe po ashtu një derbi tjetër, Akademia Ajax, Dhe Dorë. Sot ka përfunduar edhe kategoria e parë, pikërisht jemi në fazën e tretë e veçantë. Do diskutojmë edhe me avokatin, ca i quajnë dështim, ca i quajnë eksperiment me futbollin shqiptar, është fjala për kategorinë e parë. Në javën e 20 u arrit këto rezultate në grupin A, në skuadrat që luajnë për titull, ku luajnë 5 të parat dhe 5 të dyta përmbietesë. Në grupin A sot u luaj takimi Beslidhja Burreli që u fitua nga Lezhianët 1-0. Kamza Djeg ka barazuar me Shënkollin 1-1. Erzeni kishte pushim. Për grupin B, Kastrioti ka fituar 1-0 me Tërbunin e Krepit dhe Besa ka fituar 3-1 me Ilirin e Fushkrujës. Mamurësi kishte pushim. Renditja mbas këtyre rezultateve në grupin A është e tillë. Kryeson Kamza e vetme 28 pikë. Për arsye se janë përgjysmuar pikët. Dhe ky është klasifikimi i grupit A, Endri. Kamza kryeson me 28 pikë, e ndjekur nga Besia me 26. Ezeni 19, Burreli 13 dhe poshtë Shënkolli 13 pikë. Ndërsa skuadra që është përmbietesë, Bendis Besa me 15 pikë, Kastrioti me 14, Iliria me 10, Mamura si 7 dhe Tërbuni 5. Java e ardhshme, java e 19 do të ketë përballje për grupin A, për titull. Kamza Erzeni dhe Shënkolli Burreli, ndërsa Besia e Lezhës është pushim. Ndërsa përmbietesë do luajnë Tërbuni me Besën e Kavajës, Iliria me Mamurrasin dhe Kastrioti është pushim. Dhe ky është momenti ku ne vinë te fjala publicitet për të rikthyer përsëri në panelin e sotëm. Publicitet. Mendoj se ka penalizu. Ka penalizu për titullin e kampionit. Ndërsa për mbietesë ka favorizu ato që luftojnë. Koncepti ku ka qenë kështu apo? Koncepti se shkaj 10 pikë për pore atij. Është një sistem që nuk është se e përdojnë vetëm ne, e përdojnë edhe Belgjika, edhe Danimarka. Në nëse janë kampionate më prestigjioze se kampionate jonë. Por thuj ti ka problem sepse këtu janë tre ekipet një rrëdhe, për shumë Beslidhja, Shënkolli, ta është të në lojtë, që janë prishë të punë. Edhe që kombinoni e ka lejshë tre ekipe, për shumë. Atë nuk mund të përcukë në shumë një rrëdhe, që atë gjithë vërëjtë. Gjithë vërëjtë. Se ti i eqë të drejtën, Besës, për arsye se ka bërë fazën e parë dhe fazën e dytë dhe mund të fitoj pikë dhe mund dali kampion. Pse e ish në këtë moment dhe kalon në mbietesë 5 të dytat? Ky është një lloj sistemi që për kriju i rivalitet, du më thonë, për me qenë se ekipet e mesit, që është të quajtur mesi i artë, krijon mundësina, sidomos te na, që me falë ndeshje, me falë ndeshje, du më thonë një farë formet, mos me pas favorizime, atëherë është llogaritë. Një grup mjetes, një grup për kampion. Mirë po,
Kjo formulë nuk ka dalë bukur, sepse, thashë dhe, janë tre ekipet një qytetit, Lezhës. Të tre ekipe, losi për njëra tjetër, në damë një ekipit tjetër. Për në kuptimin e mjetes, pra, ka diferencat mlaja nga fundi, deri të, pavarësisht, përgjysmimit pikëve, ka diferencat mlaja, midis ekipit fundit me ekipit kreut. Se të realizon. Jam e pikë barabarta me ty, si jenë vend 6. Po ama u kam golevarajin muat mirë se sa ti. Se unë duhet me kalu të grupi A, edhe me bo një kampionat kret, kot, dhe në fond sezonit, kurse ti me luftu me për mjetes në grupin B. Ose, se unë nuk ashtë fajim, si unë jam vend parë, investaj prej fillim sezonit, edhe në fond sezonit, edhe shputem 20 pik për para te, se jam shumë maj afë se sa ti, pse duhet me hek mundësi me të fut prap në lojë ty. Kjo është koncepti play-offit. Për mu nuk ashtë ti që dhe. Ashtë koncepti play-offit. Që se ke pove play-offin, basketbol, mund t'kesh kërën absolut kërët edhe e hu kabinatin. Një play-off, kërë është koncepti play-offit. Ashtë ide e mirë i kjo? Po është ide e mirë, se përderës është atë mund që përderës. Ja, nuk është problemi, aja ka të mjetë e qire dhe vetën. Për mu, po atit e që do kështë e posë kënë Për mu, po atit e që do kështë tolerancë. Po afi u tolerancë absolutisht prej Shekullit edhe prej Borrelli. Ndërsa në grupin B, ti eshi bindun si Kavaja 1, edhe Kastrioti 2, që për mu janë dy skuadat shumë mua nëllë se sa Tërbuni Puks, edhe se sa Mamurës edhe Liria, po atit e që ata do të fillin të tolerimit edhe jo korrekt kampionatit. Sa ekipe vin? Një ekipe. Prap dalë me dietin pikë. Cila pika prap si me këtë formulë, si me këtë formulë. Grupi B është diçka më pozitive për ato që luftojnë për mos me u zhvillu nga kategoria. Sepse ju jep shpresë atë Termuni Puks ko bë një kampionat komplet në gjumë. Ton sezon nuk ka bë asnjë gjë. Me këtë formulën e re, ajo është po nuk ka fuaj i fushkëruj si fu luftan. Ton këtë për ju, për mi e tu, edhe nuk është atë bjen për kategorinë. Kjo nuk ka fojë se unë kam marr pikë të mia. Tregoj cilësit vazhdim kampionatit, nuk ka se marrim kampionatin për një fazë ose dy. Mu nuk më pëlqen hiç kjo formulë sepse nuk është hiç e barabartë. Ky nuk ka kampionati i barabartë. Për mua kjo është Endri i ka marrëdhënë mirë Çaku me Krepin. Duke di famë. Se Krepi është trajneri i Tërbunit. Them se po, them se i kanë marrëdhënë shumë mirë. Bendis, vuri re avokati tha Messi i artë, s'ka lidhje me Messi në Barcelonës. Në s'ka lidhje me Mesin. Ne në Shqipëri, Mesi i artëve, dhe njëri u i artë në botë është Mesi i Barcelonës, apo jo së ndetë. Por, në Shqipëri, ky Mesi nuk është as i argjënt, se mund t'jesh në mes, po mund t'jesh në fund, mund t'jesh në mes, mund t'jesh i katërti. Nuk po e kuptojnë fare këtë kampionatin shqiptar, ti bende se kuptojnë. Përderisa se kuptoni ju që jeni më ekspert në këtë pjesë, unë që jam në kuadrin e tifozëve, jam shumë larg kësaj pjese. Por që gjithsesi, besoj se ky kampionat këtu po më duket pak a shumë si tip ruleta ruse. Pritet të ndodhë gjithçka. Endri, kuptova që është ruleta ruse. Ruleta ruse, por nuk mendoj se është një kampionat në nivelin e duhur. Shiko, mangësi mund të ketë kurdo herë. Mangësi, por është media, sidomos ajo në Tiranë që e shet këtë kampionat. Në përmjet reklamëve, në përmjet pompimit që i bën jo kampionati shekullit, jo kampionati me bukur gjitha korave, për mendimin tim dhe në këto momente nuk më kalën dhe në shije kështë disa qëfarë. Mirë, ti e student për gazetari. Pse si përgjigjet media e Shkodrës, media së të kure i qytetit, sepse në Gjermani është e kundërta, media lokale është me forcë media që ndonë. Media Shkodrës mund të them diçka sepse janë prej gjitha marrëdhëniet me kampionatin. E ka marrë Digital Bit drejtën e kategorisë superiore, Armando Cungu, ose cili do të trajnerë, nuk, që ose ka dëshirë, nuk jep televizionit lokal asë një vojë interviste, ndërsa digitalit dhe supersportit është e detyruar që e hapi. Êshtë në kontratë. Ky është një problem që po e hapim, jo është problem të mamë për të diskutuar, se ti është në shtëpin tënde, në stadiumin e Shkodrës, dhe nuk e mbrapa asë atë stemën e klubit, se klubi organizon, por ke FSHF dhe mund marrë është në mënyrë dhe të penalizojnë. Sa një kolegun tonë në një kanal këtu, doli me trita të mdhaja, me titra, dhe, po, që po kopjojnë po, deshje në Vllaznia, kur fakti ishte diçka mediatike, diçka në internet e tjera, që mund të dhe një haker e tjera. Kjo mund të jetë një keq interpretim i ekskluzivitetit, sepse është lidhë një kontrat për drejtën televizive dhe mund të ketë pas ekskluzivitetin e ka Digital Bi, e cila ka të drejtën e vetë për ambientet për transmitimin, për gjithë shka, domethënë edhe për intervistat prapa. Por kam përshtypjen që mund të jetë një keq interpretim. Nuk është e palejtë, mund të jesh sa kush me voti, të vesh sistemin e klubit prapa. Nuk ka kusht.
Na po shojmë dhe jashtë. Kanë suksese, po është pjesë e klubit. Mirë. Një, së dyti, mos më dhan mediave kom, është krejt normale më dhan, nuk ka pse nuk lejohet më dhan mediave lokale, nuk le. Nëse trajneri ose lejtori nuk ka dëshirë ti ojapi mediave lokale, atëherë nuk është problem. Nëse nuk ja nëse nuk e jep intervistën digjital me TOC Supersport, ka penalizim. Aty është detyrueshme se ka. Trajneri Durrësit mori dy para elementit, në herën e tretë doli në intervistë. Aja është drejt ekskluzive dhe ka është detyrueshme sepse aty je detyruar. Je detyruar sepse është me kontratë, ti merr 40.000 euro që i merr çdo fitim sezon të shitjes. Kurse kjo është me dëshirë, pastaj trajneri duhet me dhënë, në tjetër fenomen tjetër pastaj. Sa ditë Alban Hasani ka deklaruar në këtë që edhe fëmijët që kanë pintopat nuk lejonte Federata Shqiptare e Futbollit i kontrollonte fëmijët që janë detyruar, ama policin nuk e binte Federata nga Tirana, po do ta bëj Vllaznia. Ama zjarfiksin nuk e binte Federata, po do ta bëj Vllaznia. Edhe kolegët e mi u ndaluan të hynin në stadium. Bendis, se vëmë shetë me qudisa dhe dhe që po them. Sa dhe e kupton të që po bët, ku është shtëpia e Shkodranve, por tani për tani me kë nuk është marrë stadiumin, nuk e ti si të shkoj bashkia me federatën, me kryeministrin e tjera, po ne të uroni me gjithë shpirt, që çdo gjë të ishte në të mirë të sportit të Shkodranve, dhe jo të sportit të njërit apo të tjetrit. Federata ko, që me të thonë ko, përfitimet e veta, së të thonë me përru, thëti, i gjenë Shkodra, i gjenë Vllaznia, normali, i gjenë Bashkia. Shiko, Federata, përdesa ka kërkesat të tila, duke kontroluar edhe fëmit. Ja, normalisht, do të plotsoj edhe i kushtet, apo ja, të gjitha, ato që farë kërkon nga Vllaznia në rastin konkret, me zjarfiksen, me gjimi mjekësor, e të tjere të tjere, përdesa ka kërkesat të tila, kontrolosh fëmit, aman. Apolloni mund të ditë ma mirë. Varet edhe prej kontratës që ka bërë, sepse ne thjesht mund të flasim këtu se çan i gjojmë, po apo nuk mundam të fol me 100% se si është nënshkruar kontrata. Jo, ne kemi një përvojë për shembull, paktën dihet në Elbasan. Elbasani është komplet i federatës dhe tjera, dhe Elbasani është në po shkon poshtë më poshtë, sa u dha një lajm që kanë ardhur ca anglez, por nuk e din se ti kanë ardhur, do e marrin. Unë Elbasanit nuk është fuaj federatë që është Europa e kategori sport. Po edhe i federatës, sepse Elbasani ndeshje decizive i luante jashtë Elbasanit. Mirë, 100% nuk është fajtori federata që Elbasani po bën për kategori sport. Fajtori është keq menaxhimi i klubit, keq menaxhimi që po i bën bashkia, që po ndoshta po gënjehen nga disa njerës që vinë për me marë klubin, ama nuk vinë, nuk duken ma asë i herë në Elbasan. Po ama përsa i përket stadiumit Shkodrës, ne nuk e dim se çfarë kontratët është bërë për federatës. Kalojmë e shpeci, vazhdojmë rubrika nuk është vetëm problematika, problemi sotëm është çfarë e pengon Vllaznin, e kemi të shkruar si për ekranit, kalojmë të U17-a, ku në javën e 18 ishte java e fundit e fazës së dytë rezultatet bendis kanë qenë. Atëherë kemi Partizani dhe Kuksi që janë 3-0 në favor të Partizanit, Olimpik dhe Vllaznia 1-1, duke vjuar me Porto dhe Laçi 2-0 në favor të Porto, Akademia 3-2 me Inter dhe Tirana Shkëndija Tiranës 3-1 në favor të Tiranës. Renditja pas këtyre rezultateve përfundimtare fazës së dytë është në vendin e parë Tirana me 41 pikë, në të dytin është Akademia me 37 pikë, në të tretin Vllaznia me 35 pikë, duke vijuar në vendin e katërt me Inter me 34 pikë, në të pesin Shkëndija Tiranës 33 pikë, në të gjashtin Partizani 25 pikë, në të shtatin Kuksi 23 pikë, në të tetin Porto 12 pikë, në të nëntin Laçi me 10 pikë, duke përfunduar me Olimpik me 4 pikë. Duke qenë se ka përfunduar faza e dytë përfundimtare, në këtë grup bëhet edhe kalendari. Kjo nuk ndodh te grupi tjetër, i cili ka akoma ndeshje për të luajtur. Dhe java e tretë, fazës tretë fillon me këto përballje, java e 19. Endri. Tirana Olimpik, Akademia Laçi, Vllaznia Porto, Internacional Kuksi, Shkëndija Tiranës Partizani. Kalojmë te U19-a, rezultatet e javës së fundit të fazës dytë kanë qenë. Partizani Kuksi 3-0. Brians Vllaznia 1-3, Porto Laçi 1-2, Akademia Internacional 1-1, Tirana Shkëndija Tiranës 1-3. Renditja
në bas këtyre rezultateve, për urnën të mëdhjetën është përfundimtare fazës dytë. Kryeson Partizani me 22 pikë, e ndjekur nga Vllaznia po me 22. Tirana në vendin e 3 me 39 pikë, Shkëndija Tiranës 28 në vendin e 4. Laçi në vendin e 5 me 21 pikë, Brians 20 pikë, Akademia në vendin e 7 me 18 pikë, Porto në vendin e 8 me 16 pikë, Internacional në këtë 9 me 14 pikë dhe po Kuksi në të 10 me 14 pikë. Në përballjen e javës së parë të fazës së drejtë do të kemi këto çifte. Për javën e 19. Partizani Kuksi, Vllaznia Internacional, Tirana Porto, Shkëndija Tiranës Akademia dhe Laçi Brians. Kalojmë tek Çaku, tek kategoria 2, ku është Beleçiku, ka shumë skuadra, ku është edhe Myftia i ardhur i sot i Vllaznisë B. Është luetur java e 19, ku arritën këto rezultate. Egnatia Vllaznia B 3-1. Gramshi Luzi United 1-0. Internacional Kevitan 0-0. Kuksi B Veliçiku 1-0. Ada Vora 2-5. Tirana B Alpetrol 1-1. Dërsa Partizani B ka qenë pushim. Atëre Myftia ju u mundët? Po ndjehu me ekipin e Egnatjes. Nuk ka se ishte një ndeshje e dobte, jona, por ishte një terren shumë i vështirë. Atje. Ku luajtë ndeshjen? Në Rrogozhin. Në Rrogozhin, e stadiumi tradicional. Pa. Ishte një ndeshje që ne duhet të ta fitoshim për të synu vendin e parë, por ne futbolli është edhe ndonjëherë edhe pa drejtë. Dhe renditja mbas këtyre rezultateve është e tillë. Renditja mbas javës që u luajt vazhdon të koresoj Egnatia që mundi Vllaznin B. Diferenca tashmë bendis është e madhe. Atëherë kemi në vendin e parë Egnatia me 49 pikë, duke vijuar me Vllaznia B me 37 pikë, në të tretin është Vora me 33 pikë, duke vijuar me Partizani B 30 pikë, Albitrol 30 pikë, Tirana B 27 pikë, Kuksi B 25, Gramshi 21, Beleçiku 20, Luz United 18, Ada 14, Inter 12, duke përfunduar me Kevitan me 1 pikë. Çako, më sqaro pak tani, nuk është thjesht ajo mediatik, thamë 14 vjeç portier dhe ju humbët dhe ju e theksuat i dole bëre avokat, se a Karika gjithnjë është avokat, aty ka qenë Karakaçi, u bë avokat i Lezhës, i presidentit Lezhës, ti bësh i Alfred Pietri tani avokat. Jo, unë s'jam avokat i kërkujt. Jo, ajo ta e Karika është për avokat, ajo Karika. Jo, unë s'jam avokat i kërkujt. Po të bëjmë nemër. Çako, nuk se ndodhi. Çfarë ndodhi pikërisht kur të kërkohen tashmë pikët, nuk kërkohen lojë për Adën që të mbijetoj? Absolutisht, duke pas parasysh distancën për 13 pikëve që kena nga vendi i fundit, unë jam i bindur që ne kena siguru mbijetesën, sepse Kevitan që është në vendin e fundit, nuk e besoj se mundet për me në arrit ose mundet me në me në kalu në renditje. Unë e tham shprejmë shumë, sepse kam absolutisht besim të aja skuadrë që unë drejtoj, nga fillimi sezonit. Biles, unë jam shumë krenar që drejtoj atë skuadrë, pa më vazhdisht post gjithave veshësinave që po kalojmë, absolutisht jam shumë krenar që drejtoj atë skuadrë, sepse ka një emër shumë të mirë dhe mos të kalojmë, mos të tëmë shumë të malë në ligat të parë apo dytë të Shqipnisë, sepse po të kalojmë vitet tana, ata ka bëjt shumë një peshë të kategorisë parë. Gjithsesi, duke u referu në ndeshjes të kalume, bëme një pjesë të parë jashtëzakonisht shumë të mirë, ku ndoshta duhet theksoj jashtëzakonisht shumë. Absolutisht, arbitrat nga ndeshja e parë, tek e fundit që kemi zhvilluar me Vorën, vinë dhe me një mënyrë më absurde në na mojnë kundër nesh. E kena provu, thash edhe që nga ndeshja parë, edhe deri dje, si shka ke ndeshja me Vorën, ku absolutisht arbitrimi është njërën më katastrofike për ne. Këtë e kena... Më fakt që të ndryë pa, kjo është qëndrim së objektiv, që thonë gjitha skuadrat. I vetëmi skuadrë që usë kam dëgjuar, avokat, përkëtë e mendimin tënë, ka qënë në Angli, ku Liverpooli me Manchester City nuk u mor njëri me albitrat fare. Nuk u mor njëri me faull.
U mor 90 minuta spektakël i vërtet. Piro. Ne merremi shumë me arbitrat çako. Apo jo avokat. Jo, kjo nuk është e marrë se këtu edhe ta kategoritë e ulta kanë shumë probleme. Ja jo, po fatet çako. Para ka probleme, edhe Skënderbeu nuk i dha 11 metësh, edhe Vllaznia. Atje është nivel, atje është nivel tjetër. Unë nuk flas për unë fal apo unë nuk flas për një gol të anullum që shonë anullu i Vllaznis, a o anullu me drejt apo a drejt. Këtu bëhet fjallë penalti kundër skuadrës tonë. Është subjektive. Penalti kundër skuadrës tonë. Është komplet subjektive. 5 apo 6 meter jashtë zonit. Kjo është për mu komplet absurde. Ja pra më kosh, ku daj 1.5 për korqarët, apo? Po të jashtë zonit. O Piro, jam të thonë, është komplet absurde, 5 ose 6 meter jashtë zonit. Si ma vërteton, kur televizioni shqiptar ka ekskluziviteti, kryeqyteti, i ndeshjeve të kategorisë së parë, i transmeton. Sot në këtë moment ai po jep rubrikë sportive. Ky rastin duhet të denonconi zotri. Është kategoria dytë. Jo, jo, gjitha japin gjitha. Duhet të denonconi, duhet të visni, sepse duke thënë kaq, që është skandaloz, skandaloz do metet. Është këtë e drejtë kjo që thuti. Kur bëhet asambleja, ngriu zërin. Vetëm drejtori Partizani ngriti zërin kundër Durrës. Të gjithë. Unë jam shumë i revoltuar. Për sa i përket... Do fillu me Ferdinand Djallu, që zban Zahit, sepse i ka dhalë atë fushën... Në është apo të marrë... Si, se kjo është politik tjetër. Në është apo të marrë shumë pak minuta për emisionit të nësonte, unë jam të mërësisht i revoltum nga nesha kalume në derbin Veleqiku, o ata kur një kena fitu komplet pastër, termen një, jam komplet i revoltum për një stacionit televiziv, nuk jam të dëllon e emrin... Jo, më falë, nuk kalë, jo, tu të ndalë e komplet. Ko a thonë... Kur qëko shë të lutëm, se nemi, edhe nemi në rivalitet, kemi skuadrën teknike, skuadrën mediatike dhe kemi ekranit. Se më të filloj dhe i pastaj nda sulmoj ne, dhe të kujtoj se nemi më të mirë sa ta... Ta jonë regullet... Ja, se diskutoj, tu të njën... Tu e marrës... Atere, qëku, le qikojmë për baldin javën e arshme të kategorisë së dytë, ku në javën e 20 do të kemi këto çifte, Endri. Kemi Tanë Gramshi, Luzi United, Egnatia, Vaznia B, Tirana B, Alpetol, Ada, Vora Kuksi B, Veleqiku kundër Partizanit B dhe Internacional që ndronë pëshim. Sa det, Vaznia B, Tirana B. Një derbi e vogël. Êshtë të derbi ma o gjë. E për të ndryshe, Vaznia Tirana. Pa, duhet fiturim se zbën këtë neshe, sepse ne jemi 4 pik lërgë Vors, dhe me thonë kina dhe një neshe të prapa mbetën. Dhe me thonë që se fitojmë në shkojmë 7 pikë. Por në eshjet mërën du t'i fitojmë të në, sepse kena në eshje me Vorën mërën në Tiranë, kena në eshje me Partizanin, dy në eshje shumë fështira jashtë. Okej. E Çaku, do kesh atë rezikun e albidrëve këti e mendonë, do lëtosh në patos. E gjo pyte dhejtë, po djeta që dhe të lëtojmë me objektivin për mos të duke thuj pa pikë. Sepse, thasha ma vërpoarë, absolutisht unë kam besim të skuadra ku drejtari. Këto diferencat e skuadrave në këtë kategori nuk ka se kanë në shkutje të male, apo në diferencë male në mërët skuadrave, e lu në besoj që nuk duke themi po pikë në shkuadrë. Më shoj kuriozitetin, pra ta që në ndjekin e në drejtë për drejtë. A i djeloshi deri ditën e arshme do t'jetë 15 vjeqë? Duhet me... Unë nuk punoj në gjendje civile, po aktualisht e di që nuk... Ka keni federimin, ditlinjen e atitit? Jo, aji, po atjetër, e bojë me shaka, po atjetër që aji vazhdoj të jetë 14 vjeç, direj me sa kujtajun, direj në korrekt këti vitit. Vazhdoj në tjeni drejt për drejt me ne, me panelin në studio dhe kalim të Vllaznia jonë, të penaltia, filloj me Vllaznin, kur erdi qasti i artë, Endri, minuta e 5, Qëndron, totalisht qëndron. Qëndron. Bendis? Me dorë. Oke, Bendis. Por mua ishte një, nuk e di, një penalizim ndaj Vllaznis. Jo, jo, kjo penaltia ishte për... Ishte as ishte? Ishte? Ishte. Sa det? Penaltia ishte këtë rregull. Ishte për Vllaznin? Po. Vot ishte kundra? Zdo jepesh. Zdo jepesh. Çaku? Edhe po të shifni edhe lëtarët e sportistët e Durrësit nuk kanë asiloj kundërshtimit. Jo që kundërshtun ato gjenë, mos të kundërshtun për. No, është ta këshin lënë kundërshtimin për në fund. Mirë mos të ishte dhëndë dhe të ishte rezultat jashtë. Kje i e përja ti, më kje i si për tjetë.
Pa fitove si prerë, po thoshë. Atëherë shikojmë ekzekutimin, avokat. Ekzekutimi? Se sa nuk e morën vesh pse nuk u dha i gol që shënoi shtupin. Është normale kur lojtari që topi kthehet dhe nuk e prek asnjë lojtar tjetër, është dhe prek përsëri lojtar që i gjun topin, këtë rast nuk lejohet. Dy të prek të mirë lojtarë tjetër, sikur biten shtyllë, të kapë të lojtarë tjetër, vitet e kama, bakajt e ishte normal. Në rrasën kretë kur, se kapë asin lojtarë tjetër, vjen, po bakajt e gjunë, vjen shtyllë dhe kapë përsi, bakajt nuk lejot. Në këtë moment, Albiti, ka vepru drejtë. Sa te, nuk e dinte këtë regulore, për shumë, bakajt që mos ta prek të fare topin, ti ishte një lojtarë tjetër, por dikush më tha që, ndoshta po ti ishte pak i vëmendshëm, 11 metrëshi duhet të përsëritesh, sepse ishin shumë lojtarë brenda. Vërtet, është vërtet se në momentin që Bakaj po godiste topin, lojtarët e Teutës kishin hyrë në zonë. Avokat, mund të kthehet edhe sikur të bëhet gol, të përsëritet, domethënë të bëhet tamam goli i rregullt në rregullore 11 metrëshi. Edhe sikur Baka të shënonte, duhet përsëritesh 11 metrëshi. Duhet përsëritesh, shumë raste kena po. Edhe në rast sepse kur lojtarët janë në zonë dhe ti kishin një gol, përsëri është kundra rregullore. Zakonisht kur shënohet nuk është se para përsëritet. Zakonisht po rregulli është për me. Rregulli është të përsëritet. Ka ndodhur, por zakonisht edhe tolerojnë arbitrat të rastit. Tolerojnë më tjetër gjallë dhe për efekt. Kjo pjesë tjetër. Sigur që shënohet, sigur që shënohet. Nuk lejo. Qose ai do të thotë se është lënë shënimi. Por është shumë si më thonë që lidhe penaltin, më rasti penaltit do thoya që dora aty është e dukshme. Do të thonë pengesë me dorë, por momentet caktuara pozita se si është aty edhe ta jep edhe sa jep sepse nuk është afër lojtari këtu është distanca topit me lojtarin normal që ka distancë po aty të shitove të shkuat drejt punës vim te goli anulluar dhe me panelin në studio gati ça do bëhet me këtë ju dëgjoj ky është goli i anulluar i Epajt kur pikërisht Vllaznia po i afrohesh 3 pikëshit janë minutat e fundit të krendeshit shtopina një krosim shumë Dizë shumë e bukur, por pastaj tu të ashtia është pjesa dorë si a qunga i dari, pastaj a ka ka, pas e ka me dorë atjetër gjanë. Dhe dorë u në të qarë që a deviju topi. Nuk a deviju, që të ashtia, tu kene dorë në ngritë o i dari, nuk e kuptoj pse në ngritë dorë, këtë se kuptoj. Tu ka afut me kokë, që me ngritë dorë në kokë? Thash në kemi një skuadër teknikë, o munduam shumë, o munduam. Thash si me ngritë dorë. Por nuk e gjedhëm dot mënyrën Por të e i momenti që tha edhe cungu, shiko sa i kjetër cungu këtu, që në fundit, a i që vendosë është arbitri. Normal. Pra, arbitri, për para avokat, tani mund të diskutojmë. Para se të e të vendimi, duhet konsultoheshe. Pa tjetër. Dhe ti që i prerë, tak? Jo, e kena pa dhe rase tjera, kur një arbitr i frynë bilbilit për momentin, pas të e shkone konsultohet me asistentin, Kanë edhe ata mjetet e veta që konsultohen në përmjet komunikimit me radio. Nuk ka shanse, ata kanë kufje, edhe në momentin e po që anëzori shef një po regullësi, a e sinalizan kufje. Albite i kërësor, në kam kënë stadium, albite i kërësor, absolutisht, 20 sekunda, ka kënë i bilën për gol. Në që ose a i ka pas, sot nuk mundën ma dikur, mund t'jetë shku al kërësori mu konsultu me ansorin. Sot kanë kufje dhe nuk ka nevoj mu afrejt absolutisht ansorin. Edhe konsultorin, pa mërësisht prej kufjes. 20 sekunda al vidri kërësori e ka lanë gëllë. E ka lanë, po kja është pra, e jetë gëllë. Pas taj t'jë ndryshon vendimi, kjetë është nuk është e bukur. Ndryshimi vendimi nuk arë nga konsultimi me ansorin, po ka arë nga presjoni i skuadrës të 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 Ashtë të mërshme se penalizën një skuadër. Pra ne kjo ishte... Ashtë të mërshme. Një gojë e nëllumë. Pse thua ti i të mërshme? Jako, dhe ato kanë drejtën të mbrojtë të tyret. Imagino, kur ata bëhet një me dorë, dhe më thonë një ishte një falë, dhe ti i e gollë dhe ikën, se kjo më të ndodhi dhe Vllaznisë nesër, pse është të mërshme të protestosh? Unë së pëthome të mërshme. Êshtë shumë e mirë të protestosh, edhe në politikë. Unë së pëthome të mërshme. Edhe në socialet, apo jo Betis. Pra, të mërshme se po bëtë një padrejsi shumë e madhe, jo vetëm në këtë ndeshje, por edhe në shumë ndeshjet tjera. Rasti konkret, për mua, a ishte një gol i rregullt. Pastaj, duke qenë se rezultati afishohet, pastaj të rrihet mbrapa dhe anullohet si gol, kjo nuk është normale. Nuk kam ndonjë unë. Hiqet nga monitori. Njëshi, nuk ka nëllë. Këto që po diskutojmë ne, tani janë duke u përgatitur me teknologjia me gjitha, po ka eksperimente në disa vendet botës, kërësisht në zonën Amerikës,
po bën të kronikat, moviolat direkt në fush, ku arbitrat po i kthejnë edhe vendimet. Kë futbolit po përparon, disi, thoi za mund të them, me anë të teknologjisë, ende nuk ka arritur tek ne. Aktualisht nuk është kjo teknologji, jo, teknologji që me por, Niku. Por vendimi mund të kthehet, është kthyer në finale botërore, jo më në një ndeshje kampionati. Por për mendimin tim personal, siç e thash fillim, goli është i parregull sepse ka një dorë të ngritur. Kena, por dhe është shumë i dyshim. Nuk dallohet prekja me dorë. Kena një rast. Duhet ndalohet. Tu merr një pyetje. Për çfarë arsye Hajdari është sportist Hajdari? Për çfarë arsye sportistët Hajdari ka pas një qëllim për me prek topin me dorë? Nxerr jashtë kur ai sin që po tenton të heq kokë me kokë. Lutem, ai mundet për me ngrit dorën lart, edhe thjesht mi pengu rrezën, mi pengu shikueshmërinë, po jo për me prek me dorë sepse ai nuk e ka di se ke ka mrapa. Tu po as për arsye që ndoshta një mrapa ka pas një dytor të vetin, nuk ka arsye për me prek topin me dorë. Topi nuk po shkon mrapa, po shkon pingul. E ka lënë pak më tej. Pikërisht deklaroi Magani që mua tha ky lojtar, më tha e preku me dorë. Ky tani duke ardhur turp nga shokut nga Vaznia, nga opinioni tha, un betohem që nuk e prek ato. Pse duhet ta besoj unë Ajdarin? Pse duhet ta besoj unë Maganin? Pse duhet me besu lojtarin sportistin si po shoh ta stadium se kanë po? Pse duhet ta besoj unë? Magani ka Liberti të thoja, ashtu që Hajdari ma pranoj se e kanë prekur, ndërkohë, fundja fundit, Hajdari, nëse e ka prekur atë gol, përse të i thotë Magani që e kanë prekur, ndërkohë, këtu në deklaratet, përmendet vënde se pa në Shkodër, thotë që nuk e kanë prekur, madje edhe të betohet. Fundja fundit, nëse e ka prekur, e ka prekur, në i kundovi. Sepse drejta është vetë një bendis, e drejta nuk dajë. Dakor, Liberti Katja pranoj. Edhe me Durësin, edhe me Vlasnin, e drejta është vetë një. Dakor, Hajdari, qëfar Liberti e Katja pranoj Magani? Atere, supozoj një moment në mirë utopike, e kemi parë në volebol, kur një lojtar prek rjetën, është dhën pika, e ka dhën arbitri pikën, ka ngritur dorën dhe është përshëndetur, dhe është falenderuar, ka humbur ndeshjen skuadra, ka humbur ndeshjen. Ka po asë lojtar? Ti pret që Ajdari të ngritë dorën dhe thoshte të po, gjithë të rëmuj, që unë e preka topin me dorë? Dakor, por nuk pres as këtë pjesë që t'ja pranoj skuadrës kundërshtare. Të shkoj të thoj, okej, unë e preka, ndërkohë të vi këtu edhe të thotë që nuk e bëra. Nuk ka sens. Dora Zotit, kena pas raste, goli Maradonës më anëlin, e qujtën, e që është po, ka pa gjithë bota, dhe Maradonës e ka pranu, ka thana Dora Zotit. Kena pas raste, ti dhu, pa dhe e pranu. Ta mbyllin të pjesë, pikërisht në atë. Ta po kërkoj me insistim që të ketë teknikë të jashtë zakonshme. Por që kuptimi do kishtë në futboli, kur shdo gjë do ishte teknike, si kur mos t'i për shkjo ishte penaltis, do bëshin rubrikat. Jo t'ja fita pysë, mendoj që teknika është frenuse? Po s'te duhe ishin albito të kërë? Ja, frenuse, është drejtë frenuse. Pse? Në kampionatin botëror të klube. Gabimi njerëzor, është bërë një eksperiment. Në kampionatin botëror klube, i ta shqiu banë tokë, a bërë një eksperiment. Edhe ka dali dështum shumë kjo teknika. Sepse u nërprej loja, në gjithë moment u nërprej dhe loja. U ba, dhe më thonë, hafsajti, u ba me mavion. Avokat, për ne t'kam thio rëso, tregoj se Endrit, tregoj Bendisit, qëfar bërë i Liverpooli, pikërish, 90 minuta, pa faul dhe tjera, sa të shtërguan dorën Klopi, ata është një nivel tjetër në eshë. Ishte i nivelit edhe mediatik, edhe regulore dhe gjithë qka. Ati nuk ka kontestime me Albita. Por, Vlasnia ishte pa fat. Shikojmë këtë momentin e hepaj, kur mund t'i mbyllë të gjitha, por ishte shtylla që frenoj kokën, topin që u shkelmua nga koka hepaj. Ky ishte momenti, kur këtu gjithë qka nuk kishte Albita në botë që ta këthen të golin. Fati. Fati. Ky ishte fati. Ku ishte ajo që thamë ishte ishim po fat këtë ndeshë. Po, duke që të kjo është një djalë që e kërkon fatin, Endri, pa u futur fare në taktikën e Armando Cungus, a i e di, a i është avokat, a i është Mourinho, gjithë qka, pëse nuk futet më shpejt kjo lojtarë? Se i gjikon? Këtë nuk e di, këtë e di stafi dhe të njerim. Ok, bendis di gjithi? Absolutisht. Sa det? Atë gjodin e përësor Armando Cungus. Qako? Pse nuk luan më shumë? Kena një rast në mjet Kapelos edhe Montels, gjithmonë Montela ku kanë kënë të Roma, kërkuat e për me lujtë në formacion, po ama asi herë Kapelo nuk aktivizot në formacion, sepse me note që Montela është një lujtarë që i shërben skuadrës vetëm 30 minutët e fundit. Ama në fund dole gjithë Kapeloja,
fitimtar, edhe sot Montella, që është një tani shumë i mirë në Itali, e vlerëson një zakonisht shumë. Në është edhe Heba është një lojtar që cilësitë e tija mund t'jenë vetëm 30 minutët e fundit. Dhe mbani mend, duke filluar dhe këj moment, pak sekundash do ndjekim Cungun, kalim publicitet dhe intervista Armando Cungut me panelin këtu në studio. Kemi në studio, ndërkohë një mesazh nga pajisori, është ai Shkodrani që është mes kryeqytetit, i cili tha po i ndjek me shumë vëmendje rubrikën, por në një farë mënyrë avokati mbrojti vllaznin dhe unë jam mbrojtës i vllaznisë. Por më shumë duhet të luante vllaznia kur Teuta u ndodh me një futbollist më pak. E vërtet avokat? Jo, nuk e ka keq, si ka thënë ashtu, por do thoja që nuk ka se luti kesh vllaznia edhe në momentin që Teuta është me një lojtar më pak. Për sri kena një, dhe më thonë, ndeshje ma ofensive, por mënyra se si rështu në Teuta, dhe të kemi një futbolist më pak, ka ma impenjim këti grup lojtar, shëtë dhe veç, kriohen ma tepër hapsina për kundërsul, sepse vllaznia hidhet ma tepër në ofensiv, i kriohen mundësi ma tepër ekipit kundërshtar me lojt, dhe Teuta u shfaq pak ma mirë në kuptimin, sepse pat ma tepër hapsina të mbrojtja Shkodranit. Kja është tjetër gjë. Jo se vllaznia nuk vëll. Prej, kur ishte me lojtar, vllaznia pati shumë atë për ofensiv, u kriju në rastet, u futu Hebaj, pa me rastin e golit, pa me rastin tjetër që ishte me kokë. Funksionon. Sa det, pritë së vërtetë, sa det, vllaznia nuk është skuadrë e shpejtë, nuk e di më shtipas të u qmënda ku partë Liverpoolin. Liverpoolin atë ndeshje në fundit, me shumë pasime, por sigur kishe dalë në pedonale, topat paralele, të vonuar, nuk ishte loje e shpejtë. Në përgjithësi, ky është niveli i futbollit shqiptar. Vllaznia luajtja e pasoi topin, por jo befasuese. Sa të them vetëm, ndoshta i duhet ndoshta edhe një sulmues më i mirë, nuk di çë më të thonë, një sulmues që më dolë edhe më shpejt te goli, nuk e di, po Vllaznia po të bëj një lojë shumë mirë për mendimin tim. Ndoshta nuk ka të sulmu shumë, por atu edhe të mbrojt, nuk ka të psu shumë gole, domethënë, si ka psu vite tjera. Kjo është edhe teknika e profesor Armando si mrapa dhe me e muajt zero. Ok, Çaku do përballet me Tiranën mbas dy javësh, sepse kemi tani kontarin që do të përballet me Italinë. Vllaznia ka ko, por në fakt ka ko Vllaznia? Të duket sikur dy javësh shumë larg. Po atjetër. Në ditët e para të prillit do të luajë në Tiranë me Tiranën. Po atjetër, për përgatit një ndeshje është e mjaftueshme, dy javë janë të mjaftueshme, po unë duhet të them sepse jam shumë optimist për këtë vllazni, sepse realisht pavarësisht se ndoshta po jam dakord me Sadetin, pavarësisht se po i mungon një sulmues, realisht Baka është një numër 10 që nuk mund të losin direkt në majet sulmit, po gjithsesi vllaznia po krijon një zakonin shumë mirë. Unë e thash edhe më përpara para se të fillojmë misionin kur kishim i muhabet, vllaznia po shkon një zakonin shumë mirë deri në 30 metër larg poshtë kundërshtare. Okay. Aty nges vllaznia. Çfarë pengon vllaznin? Kjo është tema e sotme. Për mua vllaznin e pengon duke ndjellë deklaratën e profesor Armandos, për mua vllaznin janë shumë komponente të cilët po e pengojnë. Duke fillu ti mund thush ja po gjykimi, po atjetër që gjykimi ashtu kanë jo korrekt për vllaznin, duke përfunduar tek si thon më parë te një sulmues kursor ku të marrin peshën e kësaj skuadre, sepse vllaznia aktualisht për mendimin tim, unë tham vetëm mendimin tim, po merr jashtëzakonisht shumë më shumë se po i takon. Sepse t'lesh mrapa, t'lesh mrapa ekipe si Vlona, Tirana apo Durrësi, që janë kanë një president, edhe janë jashtëzakonisht shumë më të organizuar se Vllaznia, janë kanë kondicion lojtarësh jashtëzakonisht shumë më të plotë se Vllaznia. Atëherë pse nuk bëhet kjo? Avokat, gjithë në të apërmëndë, ndoshta, ore, mos du të lurim shumë ne, po një vllaznin private, pëse nuk bëhet privatizimi, avokat? A shpremtu që këtë vit do bëhet privatizimi, por nuk shofala se ka fillu një procedurë. Po, ju më privatizimi, që tani, Çaku e përmëndi, dhe gjithë këto ekipet kanë president, privat, normal. Dhe e disim ta njëri për parës, dojë ta thoja. Kjo vllaznia dhe të bëjgoll do të akthejnë se është e bashkisë, kurse privati është privat. Privati është privat. Unë kam thënë edhe në një emision që u diskutua problemi i Kupës së Shqipërisë. Pse nuk bëhet? E kena diskutuar, e kena thënë që
Ma mirë që u eliminua Kupa Vllaznia, sepse prapë se merrte kupën, ku do që shkote? Se merr një president privat, nuk e merr. Ata ardhën shkruajnë te bashkia, shkruajnë te bashkia. Bestlidhja pranoka, bestlidhja. Normalisht. Në stadium. Se zbëhet, kena thënë gjithnjë dhe vazhdoj me thënë, a shpremtu që këtë vit do bëhet privatizimi. Mendoj që dalin edhe ligji për sportin. Mm-hmm. Edhe më ke thënë do vini ditë Fidel Ylli. Po, tentativa, po si duket edhe, do të jemi momentin e dur, sepse këtu kanë ardhur në studio, ky televizion është i hapur si për të majtë dhe për djathët, si për sportin, për politikë, nga njërë keq kuptohet, po ky televizion është i hapur për politikën shqiptare, për gjithë shqiptarët. Dhe nuk është se janë disa që deklarojnë jemi këtij krau, jemi këtij krau, jemi këto në mes. Ja, këtë është... Janë kolegë, që unë kam fatin e mirë që punojnë në këtë strukturë të këtij televizioni, që prodhon lajmë, që bën sport, që bën politikë në përmjet ekranit. Është i hapur kush të doj, si të doj dhe çfarë të doj. Shikoni, ne hapim gjitha instantët. Bendis, çfarë e pengon Vllaznin? Çfarë pengon Vllaznin? Besoj se mund të jenë shumë arsye që e pengojnë Vllaznin, por që gjithsesi duhet vlerësuar rezultatet që kanë deri më tani. Besoj se ndoshta skuadrat që kryesojnë tashmë rënditjen nuk është se jo Levertis, më shumë që të lejojnë Vllaznin të ecin, të japin atë rezultatin që po japin deri në këtë moment. Pra po mundohen me ato mënyrat e tyre, me taktikat, si në rastin konkret me arbitrat, duke i penalizuar, që mos të ecin përpara, të paktën mos kemi një barazim kundrejt tyre për sa i përket pikëve. Dhe nuk e di pse më kujtoa kjo pyetje kur të thash këtë bëra këtë pyetje, që çfarë arsye ka që nuk dëgjohet këmbana, e filluan sepse timbri është i tillë, ka një përbërje e tjera, por në fund fundi tha nuk ka këmban. Vllaznia nuk është private, Bendis. Ne edhe ti harove, unë të pyeta ti harove. Avokati u kujtua, Çaku u kujtua. More, mos do të ulurin e tjera për në ndërtuar një qadër këtu në pedonale, kërkojmë privatizimi për 2 orë, për 5 orë, apo jo, avokat? Për Vllaznin, lasim për Vllaznin e Shkodranëve, jo Vllaznin majtas, djatas, mes. Lasim drejtën nga gjitha studiot televizive, lokale, Shkodës, vazhdimisht qëhet kjo problem, ngrihet kjo problem, me të shumë të drejtë, sepse janë dhënë shembuj konkret kur Vllaznia ishte në një donacion privat dhe kur Vllaznia është nën bashkinë dhe shihet diferenca. Vllaznia nën, domthonë, nën administrimin e bashkisë ka dështuar, ka falimentuar. Ne falimentoj. Pse duhet të marrim ne me taksa baguzin? Po, që me privatin minimalisht. Po, të rjetë e fundit, me sa ka marrë të rjetë e fundit, ta dëgjojmë. Domthonë, me sa dion, me qenë se vlera e klubit, sepse thash, është vetëm logoja si vlerë, nuk ka të bajnë asetet, me qënë se vlerë ka shkurë atë 2 miliard e gjysë, që është një vlerë tepër e lartë, relativisht e pa pranushme, sepse nuk është vlerë atil, është rritë thjesht nga shtesa kapitalit, që i gjithdo vit humja a qytë shtesë kapitalit, pra nga 1 miliard, është ba 2 miliard e gjysë. Okay. Atëherë, do të vi një, do të shikohet dhe njëherë kja vlera klubit, pra do të vi disa ekspert që versohet fillimisht. Pra ne është përsa këtu një 10 milion të vjetra në fondin, në bugjetin e bashkisë, për të vlerësu dhe njëherë klubin, që ta venë parametrat real. Ky klub pra të kalohet aty ku është vlerë reale, atëherë do të zjerë dhe privatizim. Pra e pika parë do të banë vlerësimi, pas taj këtë fillohet në proceset tjera. Dhe mësova dhe një lajm tjetër, pikërisht Vlez Dritan, president i Federatës Kosovës, është mik të Koloseu, a i do zbarkoj sot, ekipit federatës do përgatisin ndeshjen e së premtes, kur Endri, profesusi e Kosovës, do të ketë ndeshjen me Islandën, ndërkohë që Shqipëria, shikojmë dhe njërë tabelin, ditën e premte, është logo, Italia do të presi Shqipërinë ditën e premte në orë 20:45. Atë në mbyllet e emisionit tonë, pikërisht edhe rubrika Minioj, fillojmë. Islanda është një ekip që njifet. Finlanda. Islanda. Islandën që ishte një surprizë shumë e bukur. Po është njëjtë në Europianin. Është njëjtë në Shqipërinë. Po njëjtë. Kjo fatkeqësia. Kjo është fatkeqësia një tendi. Po ne kemi ne shkatarë. Ne do t'i themi njerëzve, merrni 3 televizore, se ne bëjmë 3 rubrika, se cili ka televizorin e vet. Po zgjidhni aty ku doni ju. Të dy janë ndeshje shumë interesante, por ndeshje shumë e veçantë është ajo e kombëtares Shqipërisë, normalisht me Italinë. S'le pa pa edhe që dhe të kartë këtë e mërë përsa. Nuk ka nevoj për reklam 4 herë kampionet e botës. E pëse jo konsultojë për Italinë. Kupa pa fund,
trofe pa fund lojtarë kalibrit botëror. Sa det, ndërkohë jashtë tiro kontingjenti, por ka subjektivizëm në thirrjen e lojtarit të kombëtarëve shqiptare? Ka. Ka përmendimin e një dy lojtarë që nuk pa i përmendur emrat që pse si përmendin, ne themi gjëra ta për këtu. Vetëm ne na dëgjojnë. Ti kur dëgjosh për shembull deri në Australi dëgjosh. Ja, thjesht nuk pa i përmendur, aty nuk e di për çfarë, aty nuk ka se ka mbajnë paraqitje kulturshme nga kampionatin shqiptar, që ata më marrin kombëtare. Besoj se kanë lënë lojtarë të tjerë më të mirë, shumë më të mirë se ata, edhe janë marrë, nuk e di. Albiola për shembull. Albiola për shembull. Latifi lojtari më i mirë në Shqipëri sot për sot. Do të marrim një shembull. Albiola do ta marrim shembull konkret. Mund ta konsiderojmë në një baraspesh totale me Bicën e Vazis. Njëtat vlerat, njëtat cilësitë. Nuk e kuptoj pse thirret një lojtar i tillë në kombëtare. Nuk është bërë reklam, por është futur kuksi në themelet e federatës së futbollit. Do sa lojtarët e Partizanit, siç është Lorenz Strashi, që për mendimin tim është mesfushori i qendrës më i mirë në Shqipëri, lihet jashtë nga kombëtarja. Këtu janë pasojat që vijnë që nga evropiani, që nga grumbullimi, nëse mbajmë mend mirë, i Federik Veselit dhe lënjes së Hamdi Salihit jashtë. Këtu luajnë disa interesa, luajnë me lagjën Partizani kësaj, për i të vërtetë. Sali, që ka qenë goleador, që e qoj në Francë, nuk u thirë në 18-çe, por një djalë i ri që s'luajte asnjë sekond dhe u thirë në Francë. Ky është subjektivizëm që merr fund me ikjen e këtij subjekti nga përfaqësia i kombëtarëve shqiptare. Atëherë do të marrim vesh se kombëtare shqiptare duhet fillohet të bëhet nga shqiptarët e Shqipërisë dhe të gjithë shqiptarët që e meritojnë. Dhe jo subjektivizëm, ky, ai, ajo, ato. E vërtet jo? Ka subjektivizëm? Pa tjetër që ka. Pa tjetër. Që nuk e dhe normalisht, të lirë me një anë një lojtarë si Sali. Rubrika e fundit është mi njoje, regjia nxjerr dhe edhe në mes, si për është Loro Boriqi i famshëm, është Andon Mazreku, po ka që famshëm, është njeriu i mundjes Malo që u largua, është Ymer Striniqi i yni famshëm, si dhe kolegu tjetër i cili ndodhen bire dhe javën e ardhshme në Juban Danja, president. Ne, gazetarët, katër televizione, do bëjnë kupën e Ymer Striniqit. Do përkujtohet Ymer Striniqit. Me datën 28, tek fusha kalqetoja Juban Danja, e cilja sapo u inaugurua nga presidenti Armando Duka, ka ndërën që të zhvillohet kjo aktivitet me një emër të madh siç është Ymer Striniqi, nga gazetarët e Shkodrës. Dhe jeni ftuar të gjithë, pa ftesa, që mund vini, por në krye me sot kemi vendosur ekipin kombëtar, që është medaljon i ecurisë së një futbolli prej gati 100 vjetësh, pra është ekipi përfaqësues që pothuajse i ka marrë lëvdatat, por ne kalojmë nga ekstremi në ekstrem, avokat. Në shkuptim. Që harojmë, si që të rasti i Salit, arrojmë, arrojmë. A ishte një arresi, unë të thashtë, unë do të përmëndë. Dakord, dakord. Do të përmëndim në tjera. Do të thoje gjatë, Dibjazi mund të ketë subjektivitetet e veta, por Dibjazi ka met një surin shqiptare se ka që u ekipin e Europian, nuk bëhat fjallë, a i tra njërë. Manej, për subjektiv mund të ketë disa, mili nuk i thamë subjektiv, për i thamë preferencë. Preferon minutarë më të rinë, nuk preferon Salin. E është preferencë e tia. Jo, por formacioni nuk i futen, por që mos të marë Salin, në 18-çe dhe të marrësh një njerëz, të marrësh Albën, apo të mos marrësh një tjetër, këtu themi ne, kjo është subjektivizëm. Dhe ai është një subjektivizëm i kulluar, që ndoshta dashje pa dashje do lindi kjo kontradikte tani. Kosovarët, që kanë kombëtarën e tyre, sot presidenti po darkon pikërisht te Koloseu dhe po përgatitet ndeshje me, dhe do të ketë, Shqipëria do mbetet në mes të katër rrugëve, jo. Kosova do ketë, Shqipëria do ketë, janë dy shtete krejtë të ndryshme. Po tjetër që po.
Por un do thoya, do thoya një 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 problem do ta thoja unë që pas një arritje mallore siç ishte pjesëmarrja europian, detyrimisht ekipi nuk mund të arrijë më atë, do të ketë zbritje, do të ketë rramje. Dhe kjo pasqyrohet tash te eliminatorët e kampionatit botror. Aq më tepër që jena me dy ekipe favorite ish kampione botët. Dhe të dalin konkretisht ditë në premte, sa vdet. Si e mendon ti për ballin me Italinë? Ku për izë vërtetës, italianët kanë tiru lojtarët më në formë se kanë fringa shqiptarët. Kjo është e vërtet. Si e mendon takimin me Italinë? Dëshira është du shqiptore është që për fitu këmëtore jo, nërmale, por u du t'i ishe e këmëtore që dhe një barazim në këmëtore së tonë. Sa det miftia, të uroj që ishe drejt për drejt sot me ne, dhe nuk është ere fundit, do jeshtë vazhdimisht i ftuar në studiët tonë. Bendis, Itali-Shqipri. Itali-Shqipri normalisht që dëshiroj që Shqipria të fitojë. Pa më varësi se skuadra italiane ishte shprehur që kemi pak frikë nga shqiptarët. Do mërzitesh nëse ne barazojmë? Jo, do mërzitesha nëse do humbim. Po me ndera. Edhe barazimi nuk është keq. Se ka dhe humbje me ndera. Për shembull, fitoi humbën parizienët për 3 minuta me Barcelonën. Me pjesëmarrjen e Europian, me pjesëmarrjen e Europian ëndrat e të gjithë shqiptarëve, përse i përket kombëtarëve son janë shumë të mëdha kundrejt kësaj skuadre dhe natyrisht edhe pretendimet. Ne shpresojmë për më të mirën. Bendis, falenderoj që ishe drejt për drejt me ne. E ndërkohë drejton dhe Florent Çakut, si e mendon? Itali, Shqipëri, Kosovë, në Shkodër, në Islandë. Jo se kam dëshirë me kënë kundër tënde, por realisht sonte jam për këtë pyetje jam komplet kundër tënde, Italia. Je vetvetja, pse duhet të jeni kundër tanëve? Skuadra italiane për momentin ka shpreh frikë, jo nga Shqipëria, po nga tani e Shqipëria Gjani De Biazi, dhe unë thjesht ngushëllohem me faktin, shpresoj që të bëjmë një parasi dinitoze, se jo nështë atë marrë me lëtë pikë. Se ti mendon që në këtë moment Gjani De Biazi është armiku nëmër një i kombëtarës italiane? Po atjetë, ata i feksojnë vetëm njërës... Gjani De Biazit? Po, njërës lojës Gjani De Biazit edhe njofje shumë njërë lojës kundërshtarit italianit. Unë të garantoj, Çaku, që futbolistët tanë, duke qenë super profesionist, edhe patra njërë fare, si kur të grumëlloshin dhe të reguan në një ndeshje me Bekush Birqe, që e kapelen, në mes të Athinës, grumëlloj një ndeshje misore, unë bush stadiumi Athinës dhe ne fituam. Dhe patra njërë, kur vjen puna për të luajtur një ndeshje luhet. Po atjeta, jam shumë dakord me ty, po mund të ndodhin një herë, dy, po nuk mund të ndodhin vazhdimisht. Kështë unë gjithmonë referohem deklaratave... Okej. Që ku të falenderoj që ishe me ne që e kundër të tamve, që e me Gjani De Biazin, që e italian puro, me jetë të biletën s'ka për të adhën falas, të da shikosh në Shkodrën dhe që ne do të akohemi për sëri. Endri Cinari, Kosovë, Islandë, është barkuar në Koloseu, federata. Ndeshën tonë. Këto lojrat, jo kanë frikë, jo s'kanë frikë, janë absolutisht po e vërteta, sepse Italia nuk është kombëtare që nuk ka frikë askën. Janë lojrat mediatike që italianët janë mjeshtra për këtë pjesë. Gana tjetër është kundështoj më i rrezikshëm e cilësoj, që ne mund të hasim në gjithë Europën. Është një kundështoj që luan në mënyrë racionale, nuk është i shpërbërë në fush, nuk tenton do një lojë të bukur, kërkojnë vetëm lojën efikase e rezultatit. Dhe ata marrin zakonisht atë që farë kërkojnë, mentaliteti të ju është i pakrasushë mas një ekip. Indri, nuk është puna për të avën në peshore, sa peshon Italia, sa peshon Shqipëria. Por, më stres kanë italianët, edhe media nuk të falë, media italiane, nuk është si media këtë në Shkodër që je për tjera dhe nuk të falë. Ne e kemi të fituar takimi edhe si kur të humbim. Absolutisht. Kurse e ka përsuar avokat Republika Federale Gjermane, kur ti djelosh, pyte babën zijaj, nuk ishte lindur, Beckenbauer i math, Müller i math, që të di botën, pësuan fjasko në Kemal Stafa me një Shkodranë, trajnirë Loro Boricin, e tjera, e tjera. Pra, ti e mendon që nuk është reale, që Italia më tepër ka frikë nga takimi, se sa ne. Dhe në skemi të qëmbasin, puna mundi Italia, si nuk u më këtu në Shkodër, unë mundi Spanja. Po, edhe to këto ndeshe i zilin, në është edhe me vujtje, po i zilin. Kosova. Kosova. Në Shkodër, me Islam. Hapët e pojtë e krijimit të kombëtarës të një, kombëtarë totalisht e 22-23 është mosha mesatare, luajnë kundër një nga surprizave më të bukura të Evropianit kaluar, Islanda me lojtarë që tani të njohur luajnë në Premier League, një
Kosovë që mendojnë se në pjesën e sulmit është shumë fantastike, por duhet të përmirësohet disa gjë në raportin e mbrojtjes. Falenderoj Endri që ishte drejt për drejt me ne. Për të ardhur dhe ty kapot e grupeve, se këtu kemi në grupin A, grupin B, po i ngatrojmë, sepse ajo që është djathtas, ju e shikoni majtas, unë e kam majtas, ju e shikoni djathtas, me Ferdinand Jaku, në mbyllje. Itali-Shqipëri. Itali-Shqipëri, do të thonë është një ndeshje që shumë shqiptar e presin me kënaqësi, pavarësisht të rezultati, na, normal që dëshira jonë është me fitu Shqipëria, por barazimi do ishte një festë e madhe për shqiptarët. Po do ishte fitore e madhe e gjithë shoqërisë tonë, edhe nuk do e veçonim, për shembull, ai që drejton, ati që është opozit, ati që është opozit. Në regull, shumë bukur. Por Kosova me Islandën? Kosova me Islandën, nuk e di, Kosova është në hapat e parë, me gjithë dhe qojmë Islanda këtë në ekipe që janë konsolidum. Ferdinand, edhe njërë të apërat e pyten dhe në mbyllje të emisionin tonë të sotë, në pikre ishë në 10 vjetë, 7 erë do dalësh kampion? Pash njërë, edhe unë do isha shumë i lumtur. Jo, unë tha 7 erë, në 10 vjetë do dalësh kampion? Jo. Ja, është drejt e ti. Çako tha jam kundër të tanë dhe ne pranuam, e pak të pranojmë edhe këtë. Dhe në mbyllje pikërisht ishtë me Apollon Agji. Festa duhet me ishiu gjithë bashkë. Erdhën në minutat e fundit tani, mbyllet më bëjnë shenjë, do të fillojnë lajmet, sepse kolegët e mi televizionin shqiptar kanë bërë një film, dum lajmet tona, dum njerëzit lajmet, duhet mësojnë lajmet, kjo është normale. Avokat. Jo, do thoja po. Itali. Tu nis me isha Shqipëri Itali, do thoja që italianët zakonisht kur losin me këta ekipet pak a shumë si puna e Shqipërisë, kanë pas gjithmonë vështirësi, edhe është realisht ekonomike, edhe sidomos në Itali, sepse mënyra se si losin, vetë ai pragmatizmi i tyre, kur gjen përballë ekipe që i mrohen, kanë probleme, sepse janë vetë ekip që nisin nga ky mentalitet. Pra, do të kenë probleme me ne. Pavarësisht se unë them që nuk, si sta Fredi, barazimi do të ishte një sukses i madh për ne. Kurse në lidhje me Kosovën, Islandë, kanë diferenca të mëdha. Islanda ishte një ekip surprizë, dhe është një ekip shumë homogjen, shumë i lidhur, kurse Kosova është një ekip heterogjen për mendimin tim. Ka një ka probleme të mëdha, disa individ në lidhje, hala sa është bërë grup, kanë disa probleme. Por ka një shans të madh, unë nuk e mora atë arsyen pse presidenca e Kosovës ka dërguar tek Koloseu, sepse kanë mësuar ata që edhe Vllaznia dikur ka pas një president Walter Fushën, edhe do të ndikon kjo, ti ke qenë aty pjesë e klubit. Po tjetër që mendon sepse është një president ish president i Vllaznisë, pas është një pronar hoteli që ja Sport Dars, që e don sportin, e don futbollin. Dhe është një veçori edhe ata kanë zbarkuar te Koloseu, me kanë majt aq më tepër që edhe hoteli besoi që i afron luksin e duan për një ekip si Kosovës, bëhet fjalë. Avokat, falenderoj që ishe drejt për ne, dhe falenderojmë panelin dhe kemi ardhur në mbylljet e emisionit. Sido që të vi, ne do i ndjekim, nuk është fundi botës. Vllaznia të fitoj me Tiranën, nuk është fundi botës Shqipëria të mundi Italinë, nuk është fundi botës që Kosova të fitoj, por rëndësi ka që të luhet futboll, rëndësi ka që jetë fair play, rëndësi ka që të jetë zbavitje. Ndërkohë një përshëndetje edhe nga skuadra teknike, ku në studio qendrore Gjok Veca dhe Marvin Maka, në studion e transmitimit Artur dhe Mir Drabeja, Roberto Grijaj dhe Jul Vuka, përgjigjes në studio Artur Pasko. It, ajtia, e këti televizioni quhet Terenc Pepa. Është një riu që çdo emision e kalon në të gjithë botën, me duart, me mëndjen, pikërisht duke ndjekur rregullat e internetit, të satelitit e tjera. Kjo ndodh me të gjitha emisionet e këti televizioni. Drejtor Ergjus Kavaja, kaq për sot, natën e mirë, ju që na ndoqët sot drejt për drejt, unë edhe këta mund të shikojmë ritransmetim nesër në orën 13 natën.